Hello everyone, jemi në pjesën time të preferuar që është unboxing. Dhe si që pëjthosha dhe mami tim, kam harruar më të bëja unboxing për veten tim. Se çdo gjë, vëmendjen time në çdo gjë që unë shoh online, e marrin gjërat për buse. Këtë paketimi që ka shumë i bukur, këtë herë e kemi nga beautybeige.al. Kemi zgjedhur ca sete goxha dimërore. Dhe unë është shumë kurioze t'i sot nga afër. Paketimi që ka 10 vjetë. Me zi e hapim. Ok, kjo dhe jetë seti imi preferuar, po e lëtëm që tani. Rofsh mami që andet e fritën. Ska që bukur. Më një arruz. Po u thoja, ka dhe këtë gjitimin tjetër. Dhe janë super, super të plota. Dhe pa më buku cilësia duket shumë e mirë. Këto e di që dhe aveshë tani dhe nuk dhe a heqë më. Pas dhe në tek pako tjetër. A mund të aprish këtë? Mos të hapë bukur, bukur. Dhe zi po presë që dhe këtë këto. Në të veshë që ne të veshëm si një arush të vogër në ditët e ftohtat të dimrit, i siguruam. Dhe këtë paketim tjetër që ka pa e që bukur. Do vdes. Nuk e di do me thërë. O ma shëve që këto. Dhe kjo. Po, gjyrat e lishenit.